shteti të mbështet. Për shembull, bashkitë janë gjithmonë aty për të mbështetur, sidomos filma të cilat e dinë që do përkthehen në të mirë për qytetin, sepse do bëhet ai vendi apo ky vendi vende që do shkojnë të vizitojnë, atraksione siç janë bërë nga hera. Po ashtu nuk e di se çfarë ndodh specifikisht me fondet e Ministrisë së Kulturës, po ka një qasje, problemi që po flasim ne është jo aq në qasjen personale, individuale të atyre të cilët për momentin drejtojnë një apo një institucion tjetër, se sa është politika në tërësi, pra çfarë rregullash loje duhet kemi për të ardhmen, në mënyrë që gjërat të rregullohen dhe në një sens të gjitha palët, edhe ato artistike dhe ato komerciale, të jenë të trajtuara në mënyrë të barabartë. Dhe mendoj ky është diskutimi që duhet bërë nga të gjitha palët. Dhe të mendosh, pala komerciale është më e, si me thëmë, më mbështetëse ndaj njëra tjetërës në krahasim me ato që janë filmat autor. Në përgjithësi, producentët, regjizorët e filmave autor kanë një sjellje pak më jo mbështetëse ka shi njëri tjetërit në krahasim me si që janë pjesa tjetër. Ne për shembull na bëhet qefi, siç po thoshte Besniku, kur një film i Ermalit ecën apo një film i Treg. Kjo tregon që publiku do shkojë në kinema, do shkojë në kinema për këtë film, pastaj për këtë film, ne sa më shumë njerëz të shkojnë në kinema, aq më mirë është. Publiku në kinema.